Rjetizimi i bizneseve në diaspor deri me tani ka dhënë rezultate të kënaqshme. Vetëm vitin e kaluar afaristi nga Vjena Austrisë Ilmi Deshishku, kontratat për kryerjen e punimeve në ndërtimtari në vlerë disa milionshe i ka përfunduar kryesisht me antarët të rjetit të bizneseve në Austri. Ne patëm rastin të takojmë atë në darkën e lamës, aktivitet ky i përvjetshëm që organizohet nga rjeti bizneseve shqiptare në Austri e ku Ilmiu është mjaft aktiv. Në shenjë falinderimi për kontributin e dhënë në mbështetjen e aktiviteteve të ndryshme që organizon rjeti dhe komuniteti shqiptar në Austri, në këtë mbrëmje në mes disa tjerëve nderoj edhe atë me një mirënjohje. Ilmiun e vizituam në zyrat e firmës së tij Megi Management, të cilat ishin më në qendër të distriktit të 10 të Vjenës. Në fillim të bisedës, Ilmiu tregon se kur ka ardhur në Austri. Ne kemi arë në Austrinë në vitin 1989 dhe kemi filluar të punojmë në ndërtimtari me një firmë e jona, një kohë gjatë dikon 15 vite në udhëheqjen e punishtave. Pas 15 vite, tani do të marrim për vitin 2004, kemi filluar me punuar me firmën e tonë që e në vitën 2004 dhe kemi filluar me një punë shumë me një kapacitet më të vogël dhe gradualisht kemi filluar të e rritë kapacitetin në ndërtimtari. Tash sa vite që punojmë në ndërtim, çdo herë kemi ardhë duke shtuar kapacitetin dhe rritjen e firmës në çdo aspekt dhe kemi ardhë deri tash në vitin 2017 ku kemi punuar edhe kemi inkadruar në rjetin e biznesit të diasporës ku është një bashkëpunim shumë i mirë që dhe me tani kemi punuar në shumë drejtime, si firma na që punojnë vetë jena që bënë punën në vrashtë, do anpej themelje dhe në fund, dhe pastaj jemi duke bashkëpunuar me kompanitë e Unionit të Vendisit, ku që tira punën taj punojnë së bashku me neve në një grupë të. Në marë që fillimi ka qenë shumë i vështirë, si për çdo njerëz edhe për neve është një sfidë që e kemi kaluar, sipas ka qenë në gjuha që kur kemi marrë na si kemi ditë gjuhën, e dyta ka qenë edhe domthonjë ligjit në Austri se në çdo shtet ku njëri ku të shkon, sipas duhet që të përpiqet të djehë ligjet e shtetit dhe të ja mëson gjuhën për më shumë me hecë përpara. Domthonjë çdo san ka qenë shumë e vështirë, dhe me hane vendi pa njoftun, diçka këtë e re, zdo sen prej zerës, si shumisa e shqiptarëve që kanë ardhë, dhe me hane me jo prej zerës, do shta mune me thane prej nën zerës, me ardhë me arritë për shumë dhe të një kompani ku për momentin i kemi dykon në 1080 punëtor, 80-100 punëtor është kompania jonë në rëna vitit, varsisht prej kohës, gjatë kohës e verës. Kemi filluar prej zerës me një fillim me një punë të vogla edhe gadalisht të ingritë punët. Ne jemi ata që marëm punën prej zerës dhe marëm dhere në Qersa. Kryjmë punën komplet gëneron të nema. Edhe në punën që bëjmë në si kompania jo në qina të
personalizuam është kjo puna e vrazhët, edhe normal që tani mbetet boll punë për nën kontraktorët që është një bashkëpunim i shkëlqyeshëm dhe me tash që kemi pas një së bashku në rritin e biznisit. Edhe para formimit të rjetëve të bizneseve shqiptare, pothuajse të gjithë punëtorët e Ilmiut kanë qenë shqiptarë. Këtë thot edhe arkitekti i firmës Megi Project Management, Thomas Hoshtok, i cili në këtë kompani punon prej vitit 2012. Wir sind eine mittelgroße Baufirma in Wien, die sehr viele Generalunternehmeraufträge von Wohnhäusern betreut, beziehungsweise das Ganze von Beginn bis. Ne jemi një kompani mesatarisht të madhe që ka udhëhesh projekte komplete në ndërtimin e shtëpive dhe objekteve tjera. Momentalisht jemi duke zhvilluar punimet në 17 banesa në distriktin e 16, 8 banesa në distriktin e 18, pastaj 30 banesa në distriktin e 23. Pra, kemi edhe nën kontraktor, me të cilet kemi marrëdhënie shumë të mira. Me qenë se menaxhmenti i kompanisë tonë është me prejardhje nga Kosova, ne kemi edhe shumë punëtor shqiptar, çka paraqet një përparësi për kompaninë tonë, sepse jemi sikurse një familje madhe, ku secili angazhohet si për veti, ashtu edhe për të tjerët, si në punë, në zyrë, ashtu edhe në punishte. Kompania jonë ka një përvojë të madhe, si që është ndërtimi stacionit kryesor të trenave në Vjenë, metrove, si dhe punishteve tjera të mëdha. Kontratës që neve na jepin punë, kryesisht janë austriakët, por më starë të cekim se në vitin 2016 e kemi edhe një dek të tërë një firm, ide e Botrega, ku ne i marëm punët prej fillimet dhe me thane e blejm projekt këtë placin, tokin, e bëjmë planin vetë dhe e shkojmë në ndërtim. Dhe ma ndere me tashin, në 2016 ne kemi kryer një projekt, kjo është projekt Joni, që prej idejës Botregës që tani ja punën me këtë projekt management komplet. Në Maria Lansendorf jenë tri shpia familjare, ku projekti është kryer me sukses, ka përfunduar mërëna 12 mujesh dhe tash është i dërzuar. Në njështu edhe dash 2017, në komunën e letë bashkëtu ku jemi në Mezyre, i kemi blejatu edhe një placë, ku ka qenë një shtëpi e vjetër, e kemi rinovuar, edhe dy tjera treja e kemi ndërtuar, ku jemi në përfundim, ku do të dërzohet në mars të vitit 2018. Në vitin 2018 është një projekt tjetër, por në këtë komunë në bicirkën e 10, ku është do të ndërtohet një ndërtes me nën banesa, edhe kjo është e projekt i ide e Botregës, ku do të punon punën Megi projekt management dhe aty tani do të kenë atë pjesën e vetë të punës që të kryen edhe firmat tjera nën kontratorë që janë që punojnë për Megi projekt management. Ditë më parë është mbajtë një mbrëmje e fund vitit, themi kështu, ku rjeti organizdojnë tani 4 vite më radhe, darkën e lames, ku marrën pjesë shumë afareste, keni marrë pjesë edhe ju, dhe në të mbrëmje jeni shkëmbime një mirënjohje si rezultat ja saj që ju keni afru afareste tjerë mundësin që bashkëpunojnë me ju dhe kësisht keni përkra edhe shumë aktivitete shqiptarëve këtu në diaspor. Që ka të thotë për juve, ndërohëni nga bashkëdhëtarët tonë nga rjeti biznesit që tonë? Për mua është kjo një knasi shumë e madhe, që mune është ka qene e pa pritën në atë moment. Kjo është një knasi, një ndër, një respekt për rjetin e biznesit që ma kanë bërë mua në atë mbramjët në atë darkë. Dhe pra ta kemi kam ndejën e respektin, pa të edhe mundohmi në sama shumë që ne
të bashkëpunojë me zveti që çdo njëri të mund të çakolloj të ketë diçka pej kësaj punë që jemi ne duke u munduar në këtë rjet dhe mendoj që ajo mbrëmje ka qenë një mbrëmje shumë e suksesshme që ta dinë edhe firmat që në rjetën e bezidit mund të agjenë vetën ato, mund të kontraktojnë punë, si të mos të japë, po të merë punë, kështu që është një knasi shumë e madhe kërë shqiptarët me zveti mujnë me kryo punën, që dikush me ndonë që nuk punohet së bashku, për kundrazi, unë e kësha thanë të gjithë që mujnë të bashkëpunohen edhe është një punë që duhet më ba, edhe është një punë që me të vërtet ka një lavërdi në të dy anë, si në anën e punë dhansit, ashtu edhe në anën e punë marsit, të dy të kanë profitet e veta, dhe kështu që ju kësha opëllu të gjithë që sa ma shumë të bashkohen, të punohen me zveti, që të ketë kjo një vlerë atë në venë ku duhet me pasë. Ilmiu në kuadër të firmës së vet ka edhe sektorin e projektimit. Ai na tregon disa projekte të cilat do të kryen gjatë këtij viti. Një projekt në komunën e 17, ku ky projekt shihet tani puna e vrasht. Jënë dy pjesë, është interesante në dy pjesë, po jënë të bashkura mes veti. Kështu që këtu ka filluar punën në vitin 2017 dhe në mars të vitin 2018 do të përfundojnë komplet projekti. Se bashku me Ilmiun, vizituam disa punishte ku punojnë pothuajse vetëm shqiptarë. Ne këtu jemi në komunën pas në Vjen, këtu po shqivet një projekt ku është drejtimi vjetër, ku u renovuar dhe drejtimi i ri në sipërfaqen e lartë atje. Këtu jemi në përfundim të objektit, puna e vrasht dhe fasada ka përfunduar, tash jemi në punën finale, ku janë duke punuar nën kontraktorët, të cilët janë të rjetët të biznisit të që bashkëpunojmë së bashku. Këtë objektën unë jam nën kontraktuesi Ilmiut për trokën bau, për i gipsin. Do më thonë shpërndarjet e mureve, plocat, gjithë rigipsin e kom bau. Bashkëpunimi ka funksionuar fantastik, kemi bashkëpunuar mirë, ka qenë knasi më bashkëpunuar, nuk kemi pas probleme, edhe puna ka ecë në fatin e terminit, do më thonë, jemi shumë mirë me kohën, besoj që edhe punëdhënë se është i knaqën me neve, edhe ne jemi të knaqën me të. Kitë punë e punoj bukur gjatë edhe, do më thonë, pej propagandës kanë dëgju që e punoj, pej tjereve kanë dëgju që punoj mirë, edhe me punëdhënë si në njëhëm shumë kohë gjatë, e ashtu që një ditë pej ditësh jemi kanë dytë një mendimi që të fillojmë të punojmë së bashkut, edhe të shohim qysh po funksionon, edhe ka funksionuar pozitivisht. Ky bashkëpunim ka qenë me rëndësi, çdo punë që e marrim është me rëndësi, ka atë vlerën e vetë, nuk ka qenë një punë e vogël, ka qenë një shumë prej afër 200.000 euro, edhe është knasi të gjesh një punë dhënë serios, do më thonë, nëse se kësha marrë këtë punë, kësha punua diku tjetër, pa i tjetëri nuk e dija a kështë qenë serios, që është Ilmiu, ka qenë e rëndësishme, do më thonë, në pyetjen. Këtë në fazën e përfundimit, ku këtu e kryin në punët në kontraktorët,
të redit të mbiseve shqiptare këtu në Austri. Na insenoni, si që tha, e ka kryo punën e mureve të mbrenshme. Në firma të tjera të latjan është elektrika, instalacioni, tani është maleraj, keramikat, parket podi, në gjitha punët të tjera të mbrenshme që janë, I bëjmë punët me firmat e rritet e bizniseve këtu në Austri. Shumicën e punëve I kanë kry I krynë shqiptarë, të më thonë me firma shqiptarë kemë përnu. Një dërë firma për moment që tash është elektrika, TMP, që I ka kry gjitha instalacionet elektrike, kemi pas për momentin shumë punë, edhe drej me tani ka shku puna ashtë shumë bukur. Ne këtë jemi në komunën 18, një ndërë komunat në vijen ma të shtetat që janë, të kemi një projekt të ri, ku kemi të luat tash 2018, me qëpumin e shtyllave për me ardhej të grëmbimi I dhevët, dhe kjo është një ndërfirmat e rritit të bizniseve të shqiptare MTI, që e bënë qëpumin e thellë të grupës që do të hikë këtë dhevët. Këtu kam ndërtuar një ndërtesë me 10 banesa. Po, dikon 1200 metra katror janë banë ndërtimit. Edhe dy kat përdhese kanë. Po, kjo ka dy kat është përdhese 9 dhe 6 kat shkon në lartësi. Kjo është pjesa e mbrashme e punishtës, ku këtu I kemi dykon prapërsisht 1500 metra katrore banimi. Në këtë punisht, në base që do të përpëndoj puna e vrashtë, atëherë kemi kontrata me firmat e rritë të biznisit, ku do të përpëndojnë punët profesionale. Afati I dërzimit të punisht është fillimi ka qenë në maj, kurse dërzimi është në korrik, ku do të dërzohet me qelësa në dorë. Punëtorët për punën e vrasht kanë qenë dykon 8 punëtorë në punisht, kurse kur të fillon punët e profesionalizve, aty duhet mesatarisht dykon dhe 10-12 punëtorë, në varësisht për firmave të ndryshme që e bojnë punën në tyre profesionale. Ndërkohë se bashku me disa farist nga Bellini, të cilët ishin pjesëmarrës në darkën e lamës të organizuar nga Rrjetja Faristëve Shqiptar në Austri, vizituam kryetarin e Rrjetit, Yll Blakajn, e të cilit Ilmiu I kishtë ndërtuar dy shtëpi, njërën për të e tjetërën për vëllaun e ti. Fakt që 4 vite punojmë këtë drejtim me antarë të rjetit, që zdo punë, zdo biznes që e kemi, spari ta shpërndonë me zvejti, me zbizneseve, të tona që participojnë në rjetër e biznesit, e pas të ndajnë që ufëse nuk ka, e shpërndonë me për firma tjera. Kjo ka ndodhë dhe këtu të na, prej 11 firmave që I kemi pas kontaktu këtu, vitin e kalion për ndërtimin e këtu në dy shpijave, vetëm një ka qenë. I hujës austriak, a I për liftet, këti pun tjera I kanë bërë shqiptarët, ose firma shqiptarët.
dhe jeni bindur në atë se ja ka vlerë që të formohet ky rrjet dhe sigurisht unë çush herët kam qenë vidën që ka me pas sukses, pra ta dhe jem kyç shumë ngushtë me të, jem lidh ngushtë me rrjetin, sigurisht që alternativë tjetër s'ka, vetëm bashkimi i forcave, i dijes edhe i mjeteve ka në rrugë të sigurt, në zhvillimin ekonomik dhe zhvillimin tonë, si biznese. Me sigurisht që ky bashkëpunime e firma shqiptare ka pas leverdi edhe financiare. Se javlen, në në konkursi një pjesë, konkursi një pjesë të mirë të mjetëve me ta, gjatë që kom grita dhe kualitetin e ndërtimit, sigurisht që edhe për firma ka qenë diçka ma e mirë, ma kryesoria është që na kem rritë besushmërinë me këto 10 firma këtu, edhe kem kalu një fazë tjetër, Zoti Dëshishku ka marrë shumë projekte tjera që ndërton edhe njëjtë gjë është përndan punën, dhe më thonë hapi i parë bëhet me punë të vogla, si me puna këty në shtëpi avdash fillojnë fazat e tjera. Këto janë dy ndër të objektet, kemi edhe tjera objekte individuale që kemi kryer punimet dhe gjithashtu kanë mbaruar brenda vitit komplet deri në Për çdo punisht ka nga pak vështirësi, por normal në këtë dy punishta që kemi krye këtu nuk ka pas vështirësi, edhe nëse që ka pas vështirësi për shkak të afatit të caktuar, ne kemi dashtë me rritë numërin në punëtorë që me mujtë me në rritë në afatin e caktuar. Ilmiu është i martuar me bashkëshorte Nurien, kanë tre fëmijë, djemt Drilonin e Bleonin dhe vajzen Briljantën. Bashkëshortja Nuria, përveç se ndihmon Ilmiun në punët e firmes, kujdeset edhe për edukimin dhe shkollimin e fëmijëve. Ne jemi këtu në Vjen, në komunën 10, në lagjen Montala, në banesën tonë këtu, ku jetojmë që prej vitit 2000. Kjo është shoqja jeme Nuria, vajza Briljana, Driloni djali dhe djali vogël Bleoni. Firma Megi Projekt Management është një firmë familjare ku punojmë së bashkë me bashkëshortën me të mëdhaj Drilonin dhe Briljanën kur kemi nevojë në ndihmojnë rregullisht. Dhe kjo gjithë arritje që ka ardhur deri më tani në firmën në Megi Projekt Management është edhe një ndihmë një shoqës që punojmë së bashku në firmën Megi Projekt Management, por edhe punën që e bën në shtëpi, punën e parë lodhshme që merr me fëmijë, me shkollimin e tyre, me të gjitha gjërat që kanë qenë në shtëpi, që jim konën në komplet i liruam prej pumët e shtëpis, si të mës me fëmi, ka morë kohë, ka punua regullisht me ta dhe është një punë në madhe që e ka bërë dhe në tani. Me bakshortin tim, jo që jemi vetëm bakshort, por edhe jemi edhe kolegë të punës, mundohem çdo aspekt t'i ndihmoj në punë. Jam edhe nën, si që jetë kam edhe tre fëmijë, po dhe mundohem edhe fëmijëve t'jem edhe nën, por edhe shoku t'i ndihmoj në punë. Nuk është e lehtë për një nën, që me qenë 100% edhe për fëmijët, por mundohem maksimumin, të jepi edhe në punë në firmën me kolegun, shokun tim tjetës, është privilegj, po dhe kjo më përmbush, më bën qef puna, është për mu shumë pozitiv. Qëta shem në vitin e parë, në studim në arkitekturë në TU Vjen, është Universitet Teknik. Si shkojnë studime?
shkojnë mirë. Qëta është në vitin e parë, kena ma shumë vizatime dhe projekte. Dhe qëta është krejt projekte të këmë kry. Këmë edhe një me dhonë në tjetërin javë. Shkojnë mirë studimit. Këmë kry maturën në Handels Akademi, është shkollë 5 vjetore po në drejtim të ekonomisë. Pra ndaj prapë e këmë bashdu këtë drejtim, kështu se kam shku në fakultetin e ekonomisë në Vjenë, është fakulteti më i njohur dhe njëri prej më të mirëve në krejt Austrinë. Jam duke studiuar vjeçasrej, do të thonë është në kombinim e ekonomisë dhe drejtësisë. Jam edhe tu punu bashkë me prind, në këta e kanë një firmë dërtimtarisë, po ashtu edhe mirën me imobilje. Atë po munduam pak edhe mi ndihmu prindve. Rrëfimi për sukseset e Ilmit të Shishkut dhe familjes së tij është vetëm njëri nga mira rastet e sukseseve të bashkëlletarëve tanë, jo vetëm në Austri, të cilët po kontribuojnë edhe në bashkëpunimin e suksesshëm të afarizve shqiptar përmes rrjetit të bizneseve në diasporë e që njëkohësisht po ndikojnë dukshëm edhe në fuqizimin e komuniteteve shqiptare kudo që jetojnë ata.